Flasim në vazhdim për kryeministrin e Holandës Mark Rutte, i cili është deklaruar pas emrimit të tij në pozitën e sekretarit përgjithshëm të NATO-s në një reagim në platformën X, ai tha se është një nder i jashtëzakonshëm për të emrimi në këtë post, sipas si alianca është dhe do të mbetet gur themeli i sigurisë kolektive dhe se udhëheqja e saj është një përgjegjësi që nuk ka merr si të lehtë. Rutte potencoi se pret me padurim që të marrë pozicionin me energji të madhe në tator, si pasardhësi i tij Jens Stoltenberg, i cili ka dhënë NATO-s një lider leadership të jashtëzakonshëm gjatë 10 viteve të fundit dhe për cilin gjithmonë ka pasur një admirim të madh. Aleatët e NATO-s kanë emëruar sot Mark Rutte si shef të ardhshëm. Emërimin e holandezit sekretari i përgjithshëm i Aleancës Veriatlantike e ka uruar dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani.